Në sofrën e Shkodrës, ku gjithkush gjen bujarin në çdo trokitje gote, në çdo bisedim, të gjithë ata me qesht bar, me të ba me qesht din, se deshën me dalë humoristët pa folurun dhe më emocionuan dhe më ngatruan. Kështu që më lejoni dhe më falni për këtë lapsus, por doja që ta shprehja edhe unë, ashtu si humoristët, me fjalët e mia, dëshirën dhe kënaqësinë që këtu bëhet humor në çdo vatër, në çdo tavolinë. Por ne sonte do të ndjekim profesionistët, aktorët e humorit shkodran. Edhe djalin e martova, dos më mshkoj për bukuri. Për që da, nuk jam mësu me u gëzu. Më ka hi dreqin shpi. Nuse! Nuse, maj! A je qupri gjumi të lë! Më falë një pak, papa. Pritë se më thiri kja. Shaki, maj, qifrete për tëtë. Apo, prap më thire mu. Ja, pa, ke me thira, kina nuse tjetër në këtë shpia? Me ty, maj, me ty e pata. Mirë, po dhe ke në i. Pa, qake, maj, që mi ke vartë të rritë. Se stiftan, qatë shqetsan? O ti i të më shurdu, i të më ke pru, për dit njët atë fjallë mi thu. Nëse, vonë një që, i të në shpike me punu. E fjallë tira, që s'po të me ti thonë, se palanam. Leni maj marinat, ma ki bo djodin sy në lesh, mi ki pjerë në krejt në vesh. Mas maj mas qeshni se jam në halë, mere me mendë maj, mere me mendë. Si bjen me më më për ne, as i loqet e këti mujit s'mi ko blej. Se, për këtë du të mu kujtu, pa kuptohe që për mu, mas mu ban vjere keqe, se kam e thvirë të neqe. Uuu, ti marshton të keqen e mu bashkur ban. Të neqe, shka thuj sa tom. Ke bashon me ti menon, mas më ban, se po të thujet kom, lash sakat, që ti me gënë e zërë me fit ashtrat. Uuu, për mu që më ko gjitë, që më ko... Pa më shko ka jetë aty ju nga të ru. O, zëtë që më ka gjithë mu. Atje në borë në kam vi. A i në të mora, tu në gri, vendë me të uqesh, atje si gri e në ju, si mi se me mi. Ah, mare burë, i kja nuse, ta ma nuse, nuk pytë për kërkel një të në këtë shpi. Ashto? O, ti fajnë e ke vitë. Ti më bënë mu halë për pjetë. O, mërë fjehërë, kjo për mu ka gjenozi. Asë me burë së më nënë mu zgërdi. Qa paske e këti mërë i shkrejt me njëtë gru. Nini. Dhenë maj rinin, esha kohë e kalume. Unë kam halë tësë maj. Tësë që bëhet. E vërë të minuto. O, djëllë. O, djëllë ti më së prisë me ardhë. Hajde këtu shpejt, eqë. Hajde këtu. A i shekë tësë në dugëni. E di, ko herë jam të vini, nuse a një e nona tri. Pa ti, pëse si thu nuse, s'me dhe gojnë, me dhe gojnë. Pa ku ku të zaj marun me thonat marri, unë kam knasi, kur flet nuse a me një. Vashda burë se të paska lezet, mu pëm pëlqeni kë mu habet, si do mas kur mi thu nënë se babës, hecë në fitytet. Marshallah! A, shëhë mare burë, qëfar nusjet kejna në shpi? Ku ku me bo me na morë dhe njot të pi? E me i thonë edhe djolit kopil? Pa në nisa dhe në zil? Dija me i to, dija, se sot ka pak bura. Sa vinë shpi, nga frika grusi ka pëshura. Pa jam mërë bo, bja se pa të trega junë. Qa din ti marë me tregu, mëlle marti, mëlle, flasë on e këto. Apa vjeni herë, hojde herë me mu. Ele ti, ecë me mu, ecë me mu. Po deshe, rrimenon e bab. Ndaqë, hajde me mu, në që ose më danë si gru. Unë, strimo këtu. Vjehër, ty të lumë të goja, pasaj të neqes, ti doli boja. E marti, që rrinë si dru. Ele unë, mas nusës jam të ishku. Hajde vjerë, arrivederci. O ty të kapë vjerëci. Baj, baj. Dhe shafën masaj! Ashe, bukur e, bukur bëll. Eh, si kjo shukaj ka jeta. A kjo rini, plasë rritë mi, edhe ikun përga shpia pa mi.
Moj ti ki kanë grua mirë me mu, se pritë e zëtë. Me pabosi nusja dolit, kjo bra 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 të kishe vra. Amen. Qa me ban pra? Ves më ka marrë memja se e kam djalin zog gomarit. Mas I thuj mëre djalit zog gomarit? Se? Pa djalijat. Pa. Pa atëher I bjen me ken ti gomari. Së kam Gomari jam. Taman, që se kam kuptu, se për I gru, babe nan me hem pru. Pa ta kalojnë plesin, unë e ti kështu.